Nå kommer vi 30 år med syre. Vi kommer 50 år på en moment med pipene. 50 år kommer vi med spits, eller 50 år kommer vi med, du må sånn, domater med patigjon. Vartete, ni parkajem at veçant, om stedet se jemi rritë pa bab, në kalon nona, dhe jeta ime është syre, du må sånn. Spica, domate, orra, rosh, pjepën, krej këtu mundën i më gjithë të sirat e familjes Haji Mustafa në Rauvec. Për ma shumë, dish një historie në vazhdim. Ja kemi fillu shumë heret dhe knashtësia e veçantë është syra. Du më thonë, jeta ime është syrë, du më thonë. Gjithmonë kom dëshirë të flasi për syrë, du më thonë, prodhimin në syrë. Serat e para improvizume kemi bo në vitin 1996, pa, du më thonë. Mirimi me prodhimit e këtyre, du më thonë, artikujve, speceve, domateve dhe trangujve, 1984, du më thonë, 41 vjetë njemi të punu me këta tre artikuj, kështu që e kom vullnet të atashëm punë me domatët, më thonë. Serat e kemi vazhdu gradualisht, kemi përkahje pak edhe nga komunët, më thonë, nga kryetari, ku në kalon një pensari, kjo sera është kryetari që në kalon, i falemdurej kryetari, stafit komunal, po shi se na jemi të punu me ko, edhe kemi produktet mire. So ka qenë vështirë me punu për me pas gjithë këtë pasuri, se po shohim vjetra sera? Po, vërtetë një përkaj më të veçantë është se jemi rritë pa babë, në kalon nona, në ka rritë, dhe më thonë, shumë, për nonë vjeqë kom jetë pa babë, dhe më thonë, nona me përkrahin e vetë adektive kështu që kalon dhe i mive të vetë, kemi rritë kipu, sesit, mire kështu. Dhe më thonë, përkrahet male, kalon nona. Pasaj përkrahet tjetër të veçantë, kalon gruja, djemët e mi, edhe pasar si tre që jonë tashti për moment, diari dua dhe janë që edhe ta në moshet shumë të vegjel jonë të ilonë përkrahe gjyshit për me rritë ata sukseset që dëshirë ka të veçantë gjyshit dhe i sirëve. So sera i keni përgjithsi dhe a mund të më të rëgu se cila po, sirë se qëfar produktin bërë? Na kemi 30-ari me sirë, po kemi edhe 30-ari që nuk i kemi montu, për shemë, për shkak ku që i spuntore. Djemë të janë punësume, i kemi 15-ari për moment me pjepënë, 15-ari kemi me speca dhe 15-ari kemi me, dhe më thonë, domate, me patigjon. Tu jemi tashën midi sereve, tu është një objekt i 5-arve, edhe nxehtësia është e tashme, po ne brenda 2 ditëve tashme planifikojmë që këto të i fladitim. Tu i fladitës e me gëlqerë, hypim nërtë dhe qesim gëlqerë, edhe këtu bëhet një temperaturë adekuate për bimën se që tash për këto momentet temperaturë ka kalu 32 gradë. Edhe pse jemi herë, du me thonë, është e ora 10 e gjysë, po 32 gradë. Më thonë, bimë deri në 32 dhe 34 gradë, mirë është. Mas 34 gradëve ajo është që sonë një stres të atashëm. E na do të imbulojmë këta, du me thonë, ka rjetat moderne, po edhe ka me gëlqerë të cilin ja u qesim përsi për gëlqerë, du me thonë, me maqinit që mendet freskot kjo edhe të jetë flatë për punë. Ashtu që ne brenda ditës mujna me punu lirisht se ja klimatizojmë. Ja klimatizojmë domates një temperaturë për 25 dhe 26, edhe pse për jashtë mundet të mukon 38 gram. Tashtë jemi në një objekt pesari prapë të seret me pjepnët, është një levërdi ma tashme, dali ma heret me trek, masi i hekim pjepnët, fillojmë me trangu të vjeshtës, ku edhe jo egziston dyherë levërdia ma e madhe se pjepnët. Dyherë levërdia ma e madhe se pjepnët, dhe thonë trangu të vjeshtës. Atër dalim ndiku ka 5 ose 7 shtatori, dalim treg me trangu, dhe më thonë me krestavecët e vjeshtës. Më thonë të brenda javës dalim treg me pjepnët. Adekvat. Së qëtë një kilogram me pjepnë tash që është kuaj tyre? Po, tash të për moment diku 70-80 cent është kilogram. Për moment. Ka so kilogram i kanë zakonisht? Zakonisht ta janë 2 deri në 3 kilogram për një. Tash të mundesh nga të regu se ku jemi? Tash jemi në një objekt të specëve, dhe më thonë në serën ku janë produkte specët. Tu kemi tre varietetet të specëve. Kemi tipin Somborg, që normalisht e na është djekse, kemi edhe tipin, dhe më thonë, Borka, i cili është tepër adekuat, fara është hungareze, përdojnë më të farë që 2 vjetë, kemi kalysh tepër mirë, produktet jonë tepër të mira, jonë hibridet moderne, ka levërdi për këtyre, gjatë sezonit ta mujnë me bo deri në 4 kg për një bimë, për një fidan, deri në 4 kg, më thonë, për një sezon verore, më thonë, 4 mujshet. Na kemi dalë në trek që tre javë, në përmjet fletëve mund të shihet që nuk ka pas asë një intervenim stërpikjive, insekticide të sendet. Në fond, jemi gati
non, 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 që ka thonë bio, më thonë 100%, bio, s'ka.